Partia Demokristiane deklaron e bindur se vrasja e Alex Kekës në përmjet atentatit tragik është vrasje politike. Ne denonsojmë kryetaren e kuvendit Josefina Topalli për nëzitin e terrorit politik në përmjet akuzave dhe shpifjeve kundër përfaqësuesve të Partisë Demokristiane. Partia Demokristiane kërkon nga organet e sigurisë kombëtare, policia, prokuroria dhe shërbimi inteligent të zbardhin me njëherë ngjarjen dhe të vënë para përgjegjësisë ligjore shkaktarët e kësaj vrasje të rëndë politike. Ajo që ka ndodhur sot në mjes është një ngjarje tragjike. I bëjmë ushtrimet familjarëve, njerëzve të dashur, të njeriu të tyre të dashur që kanë humbur dhe shfrytëzoj rastin për t'i kërkuar të gjithëve që të mbështesin fort prokurorinë, policinë, të gjitha organet e zbulimit për të bërë të mundur që të bëhet një hetim i plot i gjithanshëm dhe i pafshëm. Ngjarja e sotme përgjak sërish fushatën zgjedhore, të cilën po e tensionon çdo ditë dhe më shumë gjuha e urrejtjes dhe presioni i pushtetit. Ne i bëjmë thirrje policisë së shtetit të punojë pa u bërë palë me askënd dhe pa u nxituar në përfundime të parakohshme dhe jo profesionale, të zbardhë një orë më parë rrethanat e kësaj vrasjeje dhe të çojë përpara drejtësisë autorët e saj. Partia Socialiste i bën thirrje shqiptarëve të shmangen dhunës dhe të bëhen pjesë e një debati politik qytetar në këto zgjedhje kaq të rëndësishme për të ardhmen tonë, duke vendosur me votë dhe jo me dhunë. Sot humbi jetën pas eksplozionit të makinës qytetari, njëherë është kryetari i Partisë Demokristiane në Malsinë e Madhe, Alex Keka. Duke shprehur keqardhjen për jetën e humbur, Partia Demokratike denoncon përpjekjen e Edi Ramës dhe të Nard Ndokës për të manipuluar rastin e vdekjes së të ndjerit, duke nxjerrë si satelit njëri mbas tjetrit zëdhënësat e tyre. Ne kërkojmë nga organet kompetente të zbardhin të gjitha rrethanat e humbjes së jetës së qytetarit Alex Keka, por gjithashtu denoncojmë manipulimin politik dhe paragjykimin, ashtu si ngjashëm me rastin Trevicka.